Gjykata e Apelit të Tiranës ka miratuar ekstradimin në SHBA të shtetasit Aleksandër Vulaj, shqiptaro-Malazezi arrestuar më 31 gusht 2021 në pikën kufitare në Grabom të Malësisë Madhe. I kërkuari që fshihej në Shqipëri akuzohet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për trafikim dhe tregtim të lëndëve narkotike dhe pastrim parash. Gjykata e Apelit në Tiranë ka miratuar kërkesën e prokurorisë së Tiranës dhe autoriteteve të Drejtësisë Amerikane për dorëzimin e tij në SHBA. Gjatë arrestimit në Shkodër, Vulajti është sekuestruar makina tip Audi dhe 50.000 euro cash. Sipas autoriteteve amerikane, shqiptari akuzohet se drejtonte shpërndarjen e drogës në Michigan. Ai dyshohet se organizoi dërgesën dhe dorëzimin e 10 kg kokainë në këtë distrikt, që u zbulua nga agjentët e DEA-s. Ndaj Vulajt ishte firmosur një mandat arresti nga drejtësia amerikane, e cila më 9 qershor të vitit 2021 ka caktuar ndaj tij masën e sigurisë arrest me burg për veprat penale, trafikimi lëndëve narkotike dhe pastrimi i produkteve të veprës penale. 41 vjeçari qëndronte në Malësi dhe gjykata atje e ka pasur të pamundur ekstradimin për shkak të mungesës së një marrëveshjeje të tillë me Amerikën. Më pas, Vulaj arriti të lëvizte krejt lirshëm për të hyrë në Shqipëri. Nisur nga ky informacion i marrë nga zyrat e DEA-s në Athinë, policia e shtetit në bashkëpunim edhe me oficerët e kontaktit në ambasadë organizoi punën për lokalizimin e vendodhjes dhe arrestimin e tij. Neutralizimi i Vulajt u bën në rrugën Tamar Hani i Hotit në kuadër të operacionit Detroit, pas një pune hetimore që zgjati më shumë se një muaj. Pas arrestimit të tij, tashmë është gjykata e Apelit në Tiranë që ka vendosur ekstradimin e Aleks Vulajt në drejtim të Michiganit.